Kosovës, dy persona kanë vdekur si pasoj e një aksidenti që ka ndodhur mbrëm në autostradën Ibrahim Rugova në dalje të Prizrenit në drejtim të Vërmicës. Kështu ka deklaruar Proklan Kosovë në shtru si detyre së krye prokurorit të Prizrenit Petret Kryziu. Në vendin e ngjarjes, Kryziu tha se dolën edhe prokurori kujdestar dhe po zhvillohen hetimet lidhur me rastin. Ka ky aksident, po ashtu tre persona kanë besuar lëndime trupore dhe po trajtohen në spitalin e Prizrenit. Kjo konfirmua Proklan Kosovë nga shefi emergjensës Hekuran Veçgishti. Lidhur me rastin, detaje ka dhënë edhe policia Kosovës, por duke mos dhënë asnjë shifër konkrete rreth numrit të viktimave. Zotënsi policisë Daut Hoxha tha Proklan Kosovën se në aksident ishin të përfshirë një automjet me targa të huaja, një kamion dhe një automjet me targa vendore. Deputeti Gjerman, një herë është dhe raportuesi për Kosovë në Bundestagun Gjerman, Thomas Hacker, e cilëson procesin e Berlinit një sukses të madhë dhe kësa falenderon Kosovën që zhblokoi marrëveshjen e CEFTA-s. Sa i përket dialogut, Hacker vlerëson se duhet një çasje e re dhe se Lajçak nuk ka qenë i drejtë. Sipas tij, masat ndaj Kosovës janë të padrejta dhe duhet të hiqen me njëherë. Duke kritikuar ato që i shes si veprime jo demokratike të dëmshme të Serbisë, deputeti Gjerman thotë se për të hyrë në Bashkimin Evropian, vendi duhet të njohë Kosovën. Ai ka thënë se është e nevojshme e një fillim i ri i dialogut me një të dërguar të ri pas përfundimit të mandatit të Lajçakut. Ne kemi parë marrëveshjen që Vučić i ka konsideruar të vlefshme pa nënshkrim dhe gjysmore më pas ka thënë se marrëveshja është kundër kushtetutës së vendit të tij, ka thënë Gjermani. Nga Amerika në Kosovë erdhi ndim sekretari Amerikan i Shtetit për Evropë dhe Eurazi, James O'Brien, ajo prit nga kryeministri Albin Kurti në takim që zgjati rreth 2 orë gjysme. Nga zyra e kryeministrit thanë se folën për ujditë e samitit të Berlinit, dialogun për dhe marrëdhëniet në mes të Kosovës dhe Shqipërisë. Kur në Konak ka për të ardhur një mysafir Amerikan, pastërtia duhet jetë në nivel. Edhe hapsirat për punëtorët medial duhet ndarë fizikisht, me patjetër. Krejt këto përgatitje në qeverinë e Kosovës u bën të hëndën pas dite, pak minuta pa arritur këtu, ndihmës sekretari Amerikan për Evropë dhe Eurazi, James O'Brien. Fiks në orën 15, si ishte paralajmëruar, këtu arrin ai me ambasadorin Jeff Hovenier, ku pritet nga stafi i kryeministrit Albin Kurti. E brenda në takim, me këtë të fundit qëndruan për 2 orë gjysmë. Pas daljes nuk pati deklarim, por vesh një përshëndetje me dorë, pavarësisht insistimit të gazetareve. Nga zyra e kryeministrit njoftuan me shkrim se në takim diskutuan për marrëdhënie dypalçe dhe thellimin e raporteve mes dy vendesh, ku shteti amerikan u falenderua për ndihmën në fushën e energjisë, ekonomisë, financave dhe sigurisë së mbrojtjes. U vlerësua dhe angazhimi ujditën në shkruara në samitin e Berlinit, por u zunë në gojë edhe raportet me Serbinë, dialogun, zbatimin e marrëveshjeve, përfshirë edhe lutjen për dorëzimin e kryeterroristit Milan Radojčić dhe grupit e tij paramilitar. Këtu O'Brien zbarkoi 24 orë pas Beogradit, ku u takua me presidentin serb Aleksandar Vučić, teksa paranisjes për në Prishtinë, pati edhe një deklarim në televizionin publik serb. Aty amerikani tha se në agjendë të bisedimeve të tij do të jetë edhe çështja e hapjes së pikalimeve kufitare të Kosovës me Serbinë, për çka e cilësoi si sukses hapjen e mërdares. Për mos koordinimin e ekzekutivit kosovar me SBA-n e NATO-n, O'Brien shtoi se qeveria më shumë ishte e interesuar për të treguar fuqi sesa të mundësoj jetë normale. Sipas tij, pasojat vendi i vuajti me mos antarësim në Këshillin e Evropës, derisa theksoi se SBA duan që krejt Ballkani Perëndimor të shkojë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Pas kësaj vizite, James O'Brien për një media në Kosovë ka thënë se Kosova dhe Serbia do të zbatojnë zotimet të dhëna në marrëveshjet e Berlinit, e Bruxellit dhe të Ohrit. Ai ka theksuar se është momenti që Kosova të përkufizoj pamjen e vetë, tërsa ka shtuar se Kurti e kupton këtë. Tutje diplomati amerikan theksoi se rritja ekonomike të dyja vendeve, Kosovës dhe Serbisë, mund të bëte nëse ato zbatojnë marrëveshjen bazë dhe aneksin e Ohrit, duke theksuar se kjo është mënyra e vetme për të ecur përpara. Në të kundërtën, ai theksoi se nëse do të ketë ngjecje sërish në dialog, të dyja vendet do të humbasin, siç i quajti ai, mundësitë e hatashme për vendet e tyre. Me ka që mbyllim edhe këtë edicion.